Një robot I pajisur me dritë ultraviolet që mund të vrasë virusin po testohet në avionët zviceran, duke u bërë ideja e radhës për të kthyer besimin tek pasagjerët dhe të kursej linjave ajrore problemet e pandemisë. Juveja, një startup zviceran, po teston robotët në bashkëpunim me kompaninë e shërbimeve aeroportuale Nata me bazë në Dubai, brenda avionëve të linjave zviceriane. Themeluesi I Juveja, Jodo Kelmajger, thot se teknologjia ultraviolet është përdorur për 50 vjet në spitale dhe laborator. Fakti që rrezet mund të jenë të dëmshme për njerëzit, e shtyu atë dhe partnerët të kërkonin një robot për të kryer detyrën. Është një teknologji e vjetër por e rrezikshme, ndaj ne duam që punojnë si të mos përfshihet dhe për këtë arsye bëm një robot. Ka disa rreziqe kur ndodhesh prej dritës, prandaj ne u desh të bënim sistemin autonom. Ai ndizet, roboti bën dezinfektimin në avion dhe më pas ndalon automatikisht. Startupi ka ndërtuar tre prototipe deri tani, një prej të cilëve u prezantua këtë ditë në një avion në aeroportin e Zyrihut, ku trafiku ra me 75% vitin e kaluar. Dritat e robotit, të vendosura në një objekt në formë kryqi, kontrollojnë gjithçka me një dritë LED blu, teksa lëvizin përgjatë pjesës së brendshme të avionit. Një robot mund të dezinfektojë një avion të vogël në 13 minuta, ndërsa për të mëdhenjtë duhet më shumë kohë.